Përshëndetje të dashur teleshikues, ja ku jemi sërish në emisionin shëndetësor Hipokrati. Sot do të flasim për kontrollet apo testet e rregullta shëndetësore, që ndryshe në kuptimin apo në përdorimin e përditshëm quhen check-up-e. Pse janë të rëndësishme, kur duhet i kryejmë ne ato për të parandaluar rrezikshmërinë apo dhe mënyrën e trajtimit, për të patur një jetë sa më të shëndetshme. Sigurisht që faktorët janë të ndryshëm, gjinia, mosha, sigurisht jeta aktive, stili i jetesës që ne bëjmë. Për këtë dhe për të folur më gjërë lidhur me check-up-et për një jetesë sa më të shëndetshme, ne do të kemi të ftuar sot doktor Aurel Vodën. Përshëndetje doktor, mirë se keni ardhur. Doktor, çfarë përfaqësojnë testet e rregullta shëndetësore apo ndryshe check-up-et? Është një tërësi ekzaminimesh që kryhet në popullatën të quajtur të shëndetshme dhe që nuk ka shfaqur akoma asnjë simptom të dukshme apo të ndjeshme nga ai vet, në mënyrë që të parandalojmë fenomenet të tjera patologjike që mund të vinë në vazhdimsi. Një kontroll periodik, duke u bazuar mbi disa ekzaminime bazë shëndetësore, mjekësore, krijon një databazë të caktuar për pothuajse të gjithë qytetarët që janë në një moshë të caktuar e sipër. Ne kemi 35 deri 70 vjeç, por në përgjithësi në botë mund të bëhen edhe në Evropë, bëhen edhe në mosha më të hershme, duke pasur parasysh të obezitetin, edhe stilin e jetesës, stilin sedentar, shfaqjen e sëmundjeve në mosha më të reja, sëmundjeve si diabeti, që është një që konsiderohet si një epidemi e kohëve moderne. Kështu që mosha vjen duke ulur, mosha kur fillon check-up-i ose kontrolli mjekësor bazë, në mënyrë që të kemi një databazë për vazhdimsinë e shëndetit të popullatës. Po përse kontrolli periodik është i rëndësishëm për jetën e njeriut? Kontrolli periodik, pikërisht për këtë arsye që tham, është i rëndësishëm sepse duke krijuar, duke ndjekur në ecuri vit pas viti gjendjen e pacientit, që në periudhën kur ai konsiderohet i shëndetshëm dhe duke regjistruar në databazën e tij, që është kartela e mjekut familjes, qoftë historikun e familjes, qoftë historikun e tij personal, qoftë historikun e ekzaminimeve të ndryshme laboratorike dhe imazherike që ka kryer. Të gjitha këto parandalojnë raste që mund të jenë me origjinë, siç e thatë edhe ju më parë, gjenetike, stili jetesës apo nga gjinia. Të gjitha këto na bëjnë që të kapim çdo problematik në kohën e duhur për një cilësi jetese më të mirë të qytetarëve, por edhe për të parandaluar shpenzimet financiare, qoftë për xhepin e qytetarëve, qoftë për xhepin e përbashkët, që është buxheti shtetit. Cilat janë faktorët që ndikojnë në shëndetin tonë? Në qoftë se i klasifikojmë, gjenetika ka një rëndësi shumë të rëndësi të madhe në shfaqjen e disa patologjive, qoftë të sëmundjeve kardiovaskulare dhe të diabetit, që zënë pjesën më të madhe të sëmundshmërisë. Është stili i jetesës, një jetë sedentare është e prirur që të shfaq problematika patologjike në mosha më të hershme. Është që kombinohet me, si thua, edhe me mënyrën e ushqimit. Edhe mënyra e ushqimit që nuk bazohet mbi proteinat, mbi fibrat bimore, dietë ushqimore e bazuar kryesisht në karbohidrate, në ushqimin e shpejtë e tjerë, shfaqin patologji në faza më të hershme dhe nëse nuk bëhen kontrollet periodike që tham, momenti kur ne do hasemi me sëmundjen pastaj në formën klinike të saj, do të jetë në një fazë që do jetë shumë... Prej viti 2015, doktor, po zbatohet programi i kontrolleve për grup moshën 35 deri në 70 vjeç. Si ka qenë ecuria e këtyre kontrolleve? Pikërisht për këtë, tham që
u menduaj që çdo gjë që ishte kryer deri në 2015 në mënyrë individuale ose me aktivitete të drejtuara ndoshta edhe nga OBSH-ja me ndihmën e OBSH-s dhe të Bankës Botërore, por të kufizuara dhe të pilotuara në zona të caktuara, u vendos që në 2015 parandalimi, si mjeti arma më e fuqishme në shëndetësinë e çdo vendi dhe që theksohet me forcë nga OBSH-ja si arma kryesore në shëndetësi për të parandaluar të gjitha problematikat e mëvonshme, u vendos që të kthehej në sistem kontrolli mjekësor bazë ose check-upi që e njohim. Viti i parë, në 2015, pati një, pavarësisht që nuk ishte viti plot, pati një sukses, po i quajmë, sepse çarek milioni shqiptar arritën të kryejnë kontrollin mjekësor bazë dhe ne krijuam databazën e parë me të dhënat e popullatës shqiptare të kësaj moshe që diskutojmë. Në 2 vitet e dyta, që ishin të plota, shifra kaloi mbi 300.000 dhe u ruajt një shifër e tillë, ndërkohë që vitin e fundit, në 2018, kemi një sukses, sepse për herë të parë kaluam mbi 400.000 ekzaminime, mbi kontrolle mjekësore, dhe është krijuar tashmë një databazë shumë e mirë për një popullat e cila është ndarë tashmë në njerëz në qytetarë që kanë kryer 4 herë ekzaminimin në të 4 vitet, ka që e kanë kryer 3, ka dhe të rinj që e kanë kryer 1 herë, po krijohet, po ndryshojmë një mentalitet që, siç e dim, ka qenë kontakti me mjekun kryhet vetëm kur jemi të smur. Ne po arrim që gati gjysmë milioni shqiptar të kontaktojnë me mjekun duke qenë shëndoshë mirë dhe duke parashikuar të ardhmen. Por le të shohim se si kryhet ky kontroll, cilët janë elementet përbërës së tij, si ka qenë ecuria, për më shumë le ta ndjekim. Quhem Afrodita Hoxha, kam ardhur me bërë check-upin me gjithë burrin. Kam 4 vjet që e bëj rrjeshtë, çdo vit e bëj, po jam e smur me tensionin. Je punësuar, pensioniste, pa punë, shtëpiake. Duhan alkool, përdor Afrodita? Merr ilaçe për tension, për diabet? Për tension, marr. Për tension? Se tensionin e kam ngrihet. Po prindrit, nëna, babai, vllai, motra? Dhe ata me tension e kemi si në qarë. Me tension? Me diabet? Jo, diabet s'kam pas. Afrodita, do të bëjmë një matje një peshë. Afrodita sot është me një tension shumë të lartë, i ka 22 me 11. Morëm 2 kampione gjaku, një gjak komplet dhe një biokimik. I vendosim barkodet, i mbajmë frigorifer sa të vijë ambulanca t'i marrë
Dhe të gjitha këto mbarojnë sot si procedura. Zonja ka sjellë dhe urinën dhe feqet, vendosim barkodin. Afërdita, kjo ishte procedura check-upit, mbarove, si përgjigje do t'i marrish pas disa ditësh te mjeku i familjes. Pas kryerjes analizave të check-upit, pacientët i drejtojnë sërish mjekut të familjes për të marrë përgjigjet. Mirëmëngjesi, hajde Nevruz. Yes. Si e? Valla, është këmë qenë një në të ndërën. Se? Po, erdë në më dhe përgjigjen check-upit. Po. Edhe këmë dhem gjoksi, tensiones këmë qenë një. Hajde, ullu, hajde. Nevruz, sa herë ke matur tensionin në ditë? Një, vetë në darë. Sa e ke pasur? 18, 19. 18, 19. Të ka dhënë shqetësime? Po, gjoksi po? Dhimbje gjoksi. Gjoksi. Dhimbje koke? Po, të madhe. I ke pirë ilaçet rregullisht? Po, 3 herë në ditë. 3 herë në ditë, si t'i kam dhënë unë. Dakord. Do të shoh doktoresha edhe përgjigjen e analizave dhe do t'i jap një përgjigje. Mirë? Në rregull. E ke kryer ekzaminimin në datën 13. Dakord. Nevruz, vazhdon ta pish akoma duhanin? Nuk e ke ulur? E kam rrallu. Po. Alkolin? Ja, te kam 30 vjetë në ndonë. Ushimet me krip vazhdon? I ke ralluar? Po, gjithë. I ke ralluar nga pak. Mishin e kuq? Pa mi këto bërë lave. Dakord. Në rregull. Ruazat e kuqe i ke normal, ruazat e bardha normal, hemoglobinën normal, gjithë parametrat e gjakut i ke normal. Analizën biokimike e ke normal. Glicemin kur e ke bërë ke qenë esëll? Po. 80, azotin e ke pak të lartë dhe është një parametër që tregon që tensioni jot nuk është në normë. Dakord? Ke një rritje të vazhdueshme të tensionit dhe është një parametër që ngacmon veshkën. Dhe do ta kemi kujdes dhe këtë parametër. Do ushqehemi mirë, pa krip dhe sa më shumë ujë. Provat e heparit i ke shumë mirë. Kolesterolin e kemi në normë sepse ne mjekohemi me antilipemiant, kështu që e kemi të gjitha në normë. Urinat ka dalë normal dhe feqja normal. Për dhimbjen e gjoksit dhe për tensionin e pastabilizuar, do të drejtoj te kardiologu. Dakor, të pajisemi dhe me një ekzaminim tjetër për një eko, sepse ke disa kohë që nuk e ke kryer. Analizat e check-upit kanë konstatuar tek individët e shëndetshëm një sër sëmundjesh të fshehura më parë. Por që thonë mjekët në bazë të dhënave që ata disponojnë? Me rritjen e moshës, rritet edhe rreziku për sëmundje kardiovaskulare, pavarësisht në kohët e fundit po shohim edhe moshat e reja, 35-40 vjeç, sidomos tek meshkujt, që janë paraqitur në spital me infarkt. Rëndësia, sidomos kur shkohet tek mjeku i familjes, është se mjeku i familjes nëpërmjet tabelave të ndryshme skor mund të bëj përgollogaritjen e këtij rreziku për sëmundje kardiovaskulare. Pra, duke pasur parasysh kas ka diabet, moshën, gjinin mashkull apo femër, duhanpirjen dhe yndyrnat, mund bëhet vlerësimi. Të tërë pacientët që janë me diabet konsiderohen pacient me rrezik të lartë dhe duhet të nënshtrohen çdo vit kontrollit kardiovaskular. Të gjithë pacientët e tjerë bëhet vlerësimi i rrezikut dhe tek pacientët me rritjen e moshës hynë në grupin e rrezikut mesëm dhe nëse kanë qoftë edhe një faktor tjetër rreziku, hynë pastaj në grupin e rrezikut të lartë. Të gjithë këta pacientë duhet ndiqen në mënyrë konstante dhe të vazhdueshme nga mjeku kardiolog, një herë në vit të paktën, ku duhet bëjnë EKG-n, ekon apo edhe provën ushtrimore në qoftë se doktori e mendon të arsyeshme. Ne kemi arritur të identifikojmë rreth 12.4% të persona që kanë shkruar për të kryer check-upin si persona të riskuar për diabet mellitus, ose siç ne e quajmë tolerancë dëmtuar e glukozës. Është një gjendje prediabetike, është një gjendje ku të smurët janë të predispozuar që në vitet e mëvonshme të shfaqin diabet. Dhe për ne është shumë e rëndësishme kjo gjetje, për arsye se këta persona të identifikuar sa më shpejt të fillojnë trajtimin nëpërmjet dietës dhe aktivitetit fizik, për asaj që ne i quajmë ndryshim të stilit jetesës, aq më vonë më sakt këta persona do arrin të shfaqin diabetin dhe do të vonohen ato komplikacione të cilat kjo sëmundje shoqëron.
Përgjithsisht nga bilancet e fundit që kemi nga check-upi, ne kemi rezultuar me një 6% persona me diabet të njohur që kanë shkuar dhe janë prezentuar atje për të bërë check-upin, por mbi të gjitha me një prezencë rreth 4% të personave të cilët kanë vajtur për të bërë check-upin dhe kanë rezultuar me diabet në analizat e kryera rutinë. Që përgjithsisht ne çon numrin e popullatës me diabet në gati 10% të popullatës, që është një shifër goxha e lartë krahasuar ajo me vitet e mëparshme. Në bazë të dhënave që kemi, të numrit të popullatës që është bërë deri tani të paktën të dhënat e një viti e gjysmë, janë depistuar rreth 85.000 individ. Themi fjalën individ se presupozohet që janë individ që e din veten të shëndetshëm e bëjnë thjesht një kontroll rutinë. Dhe shifrat kanë qenë alarmante. 9.5% e këtyre individëve kanë dalë të prekur me sëmundje të veshkave, pra me veshka të dëmtuara. Dhe për të çuditësh nga të dhënat që kemi nxjerr se ka prekje shumë të madhe në moshat, në grup moshat e reja, në grup moshën mbi 40 vjeç, rreth 8.1% kanë qenë me prekje të funksionit renal, pra me sëmundje kronike të veshkave. Pikërisht duke pat këto të dhëna, duke pat këtë përqindje kaq të madhe, del në pas sa i rëndësishëm është pikërisht ky depistim dhe ky check-up i popullatës. Sepse nëse ne e kapim sëmundjen në fazat e hershme, ngadalsojmë progresionin e saj, rritet kualiteti i jetës së individit të smur dhe nga ana tjetër kostot janë gjithmonë më të ulta. Por sa i rëndësishëm është ushqimi dhe ushqyerja cilësore në ruajtjen e shëndetit tonë. Sa të kujdesshëm duhet tregojmë në përzgjedhjen e ushqimit. Le të ndjekim dietologen Anila Kalleshi, e cila do të na sugjerojë një regjim ushqimor mjaft të shëndetshëm. Pas një check-upi, secili është interesuar në fakt të di si të përmirësoj patologji që mund të ndalë gjatë këtij check-upi apo si mund të ushqehen në mënyrë të shëndetshme. Në fakt jepen shumë këshilla si të ushqehemi në mënyrë të shëndetshme dhe një dietë e mirë balancuar, e cila përfshin të gjithë makronutrientët dhe mikronutrientët që janë shumë të rëndësishëm për organizmin e secilit nga ne, do të ishte zgjidhja më ideale. Por si mund të veprojmë për të zgjedhur të produkte? Në fakt, piramida ushqimore, asaj të cilës i referohemi dhe tashmë ka ndryshuar, sepse në bazën e saj të parë në fillim është stili ynë i jetesës, pra ecje, lëvizje sa më e mirë, mbajtja larg elementeve të cilat janë ndoshta dëmtuese për shëndetin ton, por dhe mënyra e ushqyerjes është shumë e rëndësishme. Dhe në bazë të saj, frutat dhe perimet janë baza kryesore nga e cila merren makronutrientët dhe mikronutrientët. Makronutrientët, të cilët për të gjithë ne kemi nevojë për ta, janë yndyrnat, proteinat dhe karbohidratet, të cilat nuk duhet abuzuar me sasinë e tyre, por gjëja më e mirë që do të ishte dhe përzgjedhja e burimeve të shëndetshme të tyre. Karbohidratet janë një burim i shkëlqyer energjisë. Në fakt, trupi tonë nevojiton rreth 55 deri në 60% energji të marra nga karbohidratet dhe kryesisht nga karbohidratet integrale, pra nga dritrat integral, jo të procesuar dhe jo të përpunuar. Bëhet fjalë për të shmangur ushqime të cilat në përbërjen e tyre i kanë kaluar një procesi përpunimi, siç janë buka e bardhë, makaronet e bardha, orizi i bardhë, dhe të përfshira këto në produktet integrale, të cilat përmbajnë vitamina dhe minerale, të cilat janë esenciale për të zhvilluar dhe të pasur një jetë mjaft të shëndetshme. Gjithashtu duhet kemi parasysh që yndyrnat janë një burim tjetër shumë i rëndësishëm për të gjithë ne që duhet të ushqehemi me një dietë të mirë ekuilibruar. Por duhet kemi parasysh që burimi i yndyrnave duhet të jetë shumë i kujdesshëm, pasi nga ato ne mund të marrim kalori, por dhe gjithashtu mund të marrim dhe yndyrna të ndëmshme, të cilat janë të vështira për të tretur. Bëhet fjalë për yndyrnat e ngopura me origjinë shtazore. Kështu që për të marrë burimet e shëndetshme të acideve yndyrore omega 3 dhe gjithashtu këto yndyrë, e cila është shumë e rëndësishme dhe duhet të jetë diku 15 deri 20% të nevojave energjike ditore, le të zgjedhim produktet që kanë vlera shumë të mira ushqyese. Bëhet fjalë për salmonin, për peshkun, pra për të gjitha produktet e peshkut, peshkun ton, gjithashtu sardelet janë një tjetër element shumë i rëndësishëm për të marrë të acide yndyrore omega 3. Farrat përsëri janë një burim shumë i shkëlqyer, bëhet fjalë për arroret, për arrat, lajthit, bajamet, të cilët janë një element dhe burim i shkëlqyer i acideve yndyrore omega 3. Gjithashtu dhe farrat, faralinit, farrat e kungullit, farat e lulediellit janë përsëri një element shumë i mirë për të konsumuar për të marrë yndyrna të shëndetshme. Ndërsa kur bëhet fjalë për proteinat. Proteinat kryesisht ne i marrim nga produktet e mishit dhe të peshkut, nga vezët dhe nga fasulet dhe thjerëzat. Unë do preferoja që burimi proteinik përsëri të jetë kryesisht me origjinë bimore, pasi ne këtu na jep më shumë garanci për të marrë elemente dhe proteina të asimilueshme dhe shumë të mira. Një tjetër burim shumë i mirë janë frutat dhe perimet që ne e tham janë në fazën e parë dhe në elementin e parë. Këto fruta
fruta dhe perime natyrisht na japin vitaminat dhe mineralet, pra mikroelementet, të cilët i nevojiten organizmit për funksione mjaft të rëndësishme. Bëhet fjalë për sëmundje të cilat mund të parandalohen duke konsumuar, duke marrë të vitamina dhe minerale në sasinë e duhur. Edhe në të vërtetë, ne do arrim të marrim vlera ushqyese fantastike. A janë të vështira, ndoshta është e vështirë për të pasur një dietë të mirë ekuilibruar? Absolutisht jo. Nëse ne përgjedhim produktet e duhura në kohën e dur, me vlera ushqyese shumë të rëndësishme, patjetër ne kemi bërë zgjedhje shumë të mirë, duke shmangur në këtë mënyrë të gjitha produktet që janë të dëmshme. Bëhet fjalë për alkoolin dhe cigaren, të cilët janë vejse ndoshta që do të shkaktonin mjaft probleme në organizmin tonë. Rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit me doktor Aurel Voda. Pak më përpara ndoqëm se si kryen kontrollet, cilët janë elementët përbërës të tij, si ka qenë netësuria. Por shohim doktor sepse së fundmi, le të themi këtë periudhë, ka qenë një trend në vazhdimësi lidhur me rëndësinë e ndërgjegjësimit të check-upeve të kryera, qoftë në për klinikat e familjes, me mjekët e familjes, qoftë në spitalet private, të cilët i mërshojnë ndërgjegjësimit për kontrollet periodike për një kujdes të shëndetit të tyre, apo dhe paketa One Life që së fundi Telekom e ka futur për të bërë një ndërgjegjësim. Çfarë mund ta thoni ju me këtë? Sa të rëndësishme i konfuzion kjo pacientët apo njerëzit? Cili është komenti juaj? Sigurisht që jo. Sa më shumë porta pritje të ketë për qytetarët, aq më i suksesshëm është sistemi shëndetësor. Ne asnjëherë nuk kemi menduar që ta ndajmë sistemin shëndetësor në privat dhe në publik. Ne e konsiderojmë sistemin shëndetësor publik dhe jo publik, por është sistem i tërë dhe kemi jo vetëm këtu, ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me sistemin jo publik, i cili na ka ndihmuar në rastet komplementare, në mënyrë komplementare për rastet që sistemi ynë publik nuk ka arritur dot t'i mbulojë. Dhe sot kemi qoftë të kthehemi te kontrolli mjekësor bazë, kemi një kontroll më të shtrirë në popullat të shoqërisë. Pra, nëse ne themi që ne me check-upin ton, me check-upin e sistemit publik, ne kemi gati gjysmë milioni që mbulojmë, kemi një pjesë shumë të mirë të qytetarëve që shkojnë nëpër spitalet private dhe arrin që të kryen të njëjtin ekzaminim, të njëjtin kontroll dhe kanë databazën e tyre në spitalet private, në jo publike. Kjo, siç e thash, krijon hapësirë për të gjithë qytetarët që të zgjedhin dhe të mjafton që të kenë mundësi që të kryen një kontroll, një parandalim, sepse siç është shpreha, parandalimi është edhe kurimi më i mirë. Si një mjek familje që jeni, çfarë do të sugjeroni qytetarëve në zgjedhjen e check-upit që duhet të bëjnë? Cilat janë këshillat që ju duhet t'i jepni atyre? Ta konsiderojnë veten të paktën si makina e tyre. Një herë në vit të kontrollojnë parametrat fizik të organizmit të tyre. Për një jetë më të mirë, edhe për gjëra që mund të zgjidhen thjesht me një check-up, që në përgjithësi është falas, sepse edhe në sektorin jo publik është mbuluar nga siguracione, nga shoqëria e sigurimesh, kështu që për një ekzaminim që është falas, të arrish të shpëtosh shëndetin tënd dhe ekonominë e gjithë familjes më pas për shpenzimet që një patologji e caktuar mund t'i shfaqë më vonë, është gjëja më e mirë që mund të bëjë çdo qytetar. Që sot i duket vetja i shëndetshëm, dhe është i shëndetshëm. Doktor, po si kryen ekzaminimet laboratorike, si menaxhohen ato nga pikpamja logjistike, për më shumë le të ndjekim materialin e përgatitur. Të dashur teleshikues, përpara se të ndjekim informacionin, ne do të përcjellemi edhe me doktorin. Të falenderoj doktor që ishit me ne në studio për rëndësinë e check-upit si një mjek familje, për më shumë le të shohim materialin e përgatitur. Ne jemi në
në ambientet e laboratoreve të kontrollit mjekësor bazë. Një ditë pune në laboratoret e kontrollit mjekësor bazë fillon me çekimin e mostrave që vinë në laborator. Ambienti ku ne ndodhemi është ambienti ku kryhet çekimi i mostrave. Procesi i çekimit është një proces shumë i rëndësishëm sepse është momenti që shënon ardhjen e mostrave në laborator. Aq mostra sa çekohen dhe hyjnë në laborator, aq rezultate analizash prodhohen në fund të ditës. Goca, tekniket e laboratorit janë duke bërë çekimin e mostrave, secila prej tyre çekon një mostër të caktuar. Çdo individ ka një ID, çdo ID gjeneron 4 barkode për secilën prej mostrave. Procesi i çekimit nuk është thjesht një proces mekanik, por është një proces shumë i rëndësishëm sepse në të njëjtën kohë bën dhe kontrollin e cilësisë së mostrave që kanë ardhur në laborator. Në momentin e parë, sapo mostrat vinë në laborator nga agentët tanë të logjistikës, gocat bëjnë kontrollin e çantave frigoriferike, nëse transporti i mostrave është bërë sipas kërkesave të duhura të standardit. Shikojnë pllakën frigoriferike, kontrollojnë temperaturën e dur, nëse është apo jo, dhe pastaj vazhdojnë procesin e çekimit. Gjithashtu, gjatë procesit të çekimit kontrollojnë mostra të cilat nuk fitojnë të drejtën për t'u analizuar. Një mostër e koaguluar, një mostër e hemolizuar, një mostër që nuk ka respektuar raportin me antikoagulantin, nuk e fiton të drejtën e analizimit. Dhe në momentin që gocat gjen një mostër të tillë, direkt shënojnë në kompjuter problematikën e mostrës, gjë që jep të drejtë mostrës për të ardhur dhe një herë tjetër në laborator dhe për t'u analizuar brenda rregullave dhe standardit. Pas momentit të çekimit, mostrat fillojnë të futen në laborator duke u shpërndarë sipas departamenteve të caktuara. Rrjeti i laboratoreve të kontrollit mjekësor bazë është i ndarë në 3 departamente të rëndësishme, në departamentin e hematologjisë, në departamentin e biokimisë klinike dhe në departamentin e urinës, feqe, gjak okult. Tu jemi në departamentin e hematologjisë ku bëhet matja e gjakut komplet. Çdo ditë puna fillon, sikurse po ta shikoni, teknika e laboratorit është duke kryer kontrollet e cilësisë. Fillon me kryerjen e kontrolleve të brendshme të cilësisë. Për laboratorit, siç është rrjeti laboratorit të kontrollit mjekësor bazë, të cilët analizojnë më shumë se 1500 mostra në ditë, sigurimi i saktësisë së rezultatit merr një rëndësi tepër të veçantë. Është e rëndësishme që ta theksojmë, mostrat të cilat janë duke u analizuar janë mostrat që kanë ardhur sot dhe procesi analizimit të gjitha mostrave në laborator përfundon brenda ditës. Sikurse e tham në pjesën e çekimit, aq sa mostra çekohen në momentin e hyrjes në laborator, po aq rezultate prodhohen në fund të ditës. Procesi i analizimit përfundon brenda ditës dhe kjo është një element shumë i rëndësishëm. Një kampion pas momentit të hyrjes në laborator i duhet maksimumi 15 ditë derisa të kthehet rezultati në qendrën shëndetësore. Por kur flasim për rezultat, duhet të kemi parasysh që bëhet fjalë për një set me 15 flet. Ka raste kur neve nuk mund të presim dot 15 ditë që individi të shkojë rezultati, sepse këto tham që bëhet fjalë për raste me vlera kritike dhe duhet që rezultatet të shkojnë në mënyrë të menjëhershme, prandaj dhe ne e shoqërojmë dërgimin e rezultatit edhe me një thirrje telefonike me mjekun për t'i shpjeguar gjendjen kritike të kësaj mostre, në mënyrë që individin të dërgohet në mënyrë të menjëhershme për ndjekjen e mëtejshme dhe për rastet kur ka nevojë dhe hospitalizimin e tij. Ktu jemi në departamentin e urinës, feqe, gjak okult. Doja të theksoja se për të shtuar vlerën këtij projekti, kompania ka vendosur që në rrjetin e laboratorit kontrollit mjekësor bazë të kryhet edhe ekzaminimi mikroskopik i urinës dhe i gjakut komplet. Natyrisht nga ana e mjekëve është përpiluar paraprakisht një listë me kritere që mostra duhet të plotësoj për të nështruar ekzaminimit mikroskopik. I gjithë ky proces kuptohet që bëhet në shërbim të diagnozës dhe të individit që ka kryer kontrollin mjekësor bazë në mënyrë që t'i shërbej sa më shumë atij për të diagnostikuar në kohë. Në këtë departament kryhet analizimi i parametrave biokimik në gjak. Sikur se dim, në këtë projekt analizojnë 11 parametra biokimik që janë glicemia, azotemia, kreatinemia, bilirubina totale, transaminazat dhe lipidograma. E fraksionuar, e të ndryshe dhe i ndyrnat, siç njihet në gjuhën e përditshme. Është e rëndësishme të theksojmë se gjithashtu mjekët kanë përpiluar një listë me kritere të mostrave
të cilat fitojnë të drejtën për të shënuar vula alert dhe krahas kësaj vule fitojnë të drejtën për të dërguar në qendrat shëndetësore me një procedurë të përshpejtuar brenda 4 ditësh. Këto janë ato mostra të cilat kanë vlera kritike, pra vlera që mund të vënë në rrezik jetën e individit. Është shumë e rëndësishme të theksojmë që gjatë kryesës së këtij kontrolli mjekësor bazë janë zbuluar një numër i madh rastesh me anemi. Anemia në vetvete nuk është patologji, po është simptom e një patologjie të fshehur. Në këtë mënyrë ajo jep sinjalin për zbulimin e kësaj patologjie dhe vetëm nëpërmjet diagnostikimit të anemisë është ndihmuar në zbulimin e një numri të madh neoplazish. Po ashtu kemi zbulimin e një numri të madh rastesh, rreth 2000 raste, të suspektuara nga ana jonë për hemopati malinje. Këto raste janë dërguar në QSUT nga mjekët e familjes dhe aty është vendosur diagnoza e zbuluar prej nesh. Por, kur flasim për një hemopati malinje, e kuptojmë se sa e rëndësishme është zbulimi i kësaj patologjie që në fazat e para të saj. Vlen të përmendim dhe një numër i madh rastesh me diabet dhe prediabet. Madje në rastin e prediabetit, ky projekt merr një rëndësi shumë të madhe sepse në këtë fazë individi duhet të ndryshojë vetëm stilin e jetesës dhe nuk ka nevojë për mjekim në mënyrë që të mos lejojë kalimin në diabet, që është një patologji e cila rrit shumë riskun për patologji kardiovaskulare apo dhe për patologji të tjera. Po ashtu është zbuluar një numër i madh rastesh me kolesterol të lartë, me LDL të lartë, që gjithashtu e rrisin shumë riskun për patologji kardiovaskulare. Të gjithë e dim sot që është më mirë të parandalosh se sa të kurosh. E gjithë mjekësia në përgjithësi, të gjithë politika shëndetësore sot janë drejtuar drejt politikave të parandalimit. Kjo për faktin e vetëm, sepse është më mirë që një patologji ta parandalosh ose ta kapësh në stadiet fillestare të saj, se sa ta kapësh në stadiet terminale të patologjisë. Për individin, përfitimi është jashtëzakonisht i madh, qoftë nga ana mjekësore, sepse ka patologjin, por qoftë edhe nga ana social-ekonomike. Prandaj, dhe ne i kushtojmë një vëmendje shumë të madhe procesit të parandalimit, që mos të arrim pastaj në fazën që është procesi i kurimit. Rikthehemi sërish në pjesën e tretë të emisionit me një të ftuar të veçantë, doktor Gazmend Bejtja. Përshëndetje doktor, mirë se keni ardhur. Përshëndetje. Doktor, sa e rëndësishme është historiku i depistimit? Çfarë mund na thoni ju lidhur me kontrollet dhe këtë pjesë të sëmundjeve nga infektive te ato jo infektive? Depistimi është një histori suksesi në rang botror. Është një nga metodat ndër më të rëndësishme për kapjen në kohë dhe parandalimin e sëmundjeve të ndryshme. Sigurisht që fillimisht është vënë në veprim për kapjen e hershme të shenjave që lidheshin me sëmundjet infektive, por tani më depistimi më shumë shoqërohet me kapjen e hershme të shenjave apo të sëmundjeve jo të komunikueshme, pra të sëmundjeve kronike. Nëse fokusohemi tek shkaqet madhore që janë sëmundjet kronike, tashmë ekzistojnë metoda dhe mjete për depistimin e disa patologjive kryesore apo disa grupeve kryesore. Ekzistojnë metoda për depistimin e kancereve, disa kancereve, kanceri i qafës së mitrës, kanceri i kolonit dhe kanceri i gjirit. Ekzistojnë disa metoda edhe për depistimin e sëmundjeve genetike të trashëguara, sikurse është talasemia. Ka evidencë edhe për depistimin e sëmundjeve kardiovaskulare dhe disa sëmundjeve kronike, sikurse është diabeti. Për të tëra këto ekzistojnë metoda, ka evidencë. Organizata Botërore e Shëndetësisë fuqimisht u bën thirrje të gjithë vendeve që të vënë në veprim programe kombëtare për depistimin. Pse? Sepse përmes këtyre programeve është mundur të shpëtohen jetë. Po eksperienca e vendeve të ndryshme, çfarë na tregon lidhur me ndërgjegjësimin apo me rëndësinë e kontrolleve për shëndetin, për depistimin e shëndetit tonë? Ka shumë vende ku ka programe të konsoliduara të depistimit. Depistimi i kancerit të qafës së mitrës përmes pap testeve dhe tani më përmes detektimit të virusit, të papilomavirusit,
që është shkaktari këtij kanceri, ka rezultuar mjaft efikas dhe efektiv. Doktor, çfarë mund na përmendon se cilat janë disa nga programet e suksesshme që ju mund na përmendi për të ndërgjegjësuar apo që janë bërë gjatë gjithë kësaj periudhe në Shqipëri? Kemi konstatuar që disa programe, dhe kemi qenë praktikisht ka dhe evidencë, ka dhe raporte, botime, për disa programe që kanë pasur efektshmëri dhe kanë qenë të pranuara nga popullata, programe depistimi që lidhen me kontrollin dhe me ndjekjen e fëmijës së posalindur dhe të gruar shtatzan, në tërësi kanë rezultuar të mirë pranuara nga popullata. Ndërkohë që disa programe që lidhen edhe me ndjekjen, me depistimin e problemeve së mushmërisë kronike tek personat adult, shembull është kontrolli mjekësor bazë, kemi parë që me gjithë hezitimin fillestar, përsëri po shikojmë që raportet tregojnë një numër në rritje të personave që frekuentojnë dhe që kanë krijuar besim në sistem lidhur me kapjen, verifikimin dhe me ndjekjen në rast se konstatohet një problem. Ndërkohë kemi parë që depistimi i kancereve, sidomos i kancerit të gjirit, ofrohet në territor, por kërkon një pranueshmëri më të gjerë nga gratë, nga populata grave që janë target në këtë lloj depistimi. Shumë pozitiv është lançimi i depistimit, i programit depistimit të kancerit të qafës së mitrës, i cili sapo u lançua nga Ministria e Shëndetësisë dhe besojmë që nëse përkrahet nga popullata dhe nëse janë të qarta protokollet e ndjekjes së gruas, nëse figuron ose rezulton pozitive, atëherë besojmë do jetë një histori e suksesshme. Po sa informacion kanë njerëzit rreth check-upit? Ne kemi dalë në rrugë dhe kemi pyetur shumë njerëz lidhur me rëndësinë dhe informacione mbi check-upin. Le ta shohim për më shumë. Përshëndetje, kur është era fundit që keni bërë check-up? Era fundit po vete një 6 muaj. Kur mendoni ju që është momenti i dur për të bërë një check-up? Po tash ajo kur të vijë. Mbas 6 muaj ose mbas një viti. A e dini se çfarë analizash përmban check-upi? Vallai analiza check-upi mban shumë analiza, po atë që kërkojmë ne një pjesë pensionista nuk marrim fjala vjen për shembull për sëmundjet e liga. Unë vojna sëmundje ligë. Check-upi nuk e bën. Pse nuk e bën? Ja ka. Keni bërë ndonjëherë check-up? Po. Dhe çfarë analizë sot e bëre? Po. Çfarë analizash përmban check-upi? Mban analizat e gjakut, të urinës, të diabetit. Kur është era fundit që keni bërë një check-up? S'kam bërë asnjëherë. Si ju ka shkuar asnjëherë në mendje? Është fals. Është fals, po pse mend? Nuk e ndjej vetën atë. Do të zgjidhni problemin. Por kur mendoni që është momenti i dur për të bërë një check-up? Kur ti ke jashtë shtetit, jo këto. Dini se çfarë analiza është përmban check-upi? Se di, nuk ka interesu. S'ka interesu asnjëherë? Ja. Përshëndetje, keni bërë check-upin? Përshëndetje, ja. Keni menduar se kur ta bëni ose kur mendoni që është koha më e mirë për ta bërë? Se kam menduar, me thënë të drejtën, por me sa di bëhet pas moshës 35 vjeç, nuk kam ende 35. Njëherë në vit, njëherë në 6 muaj, si sugjerohet? Njëherë në vit është minimalja. Besoj pastaj kur rritet mosha mund bëhet më shpesh varet nga problemi që ka. Ke ndonjë ide se çfarë analizash përmban check-upit? Besoj analizat e përgjithshme të zemrës, sheqerit dhe ndyrnave. Këto pak a shumë. Kur mendoni që është koha më e mirë për të bërë check-upin? Njëherë në 6 muaj, njëherë në vit, apo është në varësi nga mosha? Po njëherë në 6 muaj shumë mirë është, për moshën tonë është shumë mirë. Kontrollari. Çfarë analizash përmban check-upi? Të gjitha analizat e gjakut, tensionin, zemrën, të gjitha kemi. Kur është era fundit që keni bërë check-up? Se di, s'maj më ta në prilla më... Kur është momenti i dur që mendoni ju për një check-up? Momenti i dur. Unë s'pres check-up, jam shkoj bëj dhe privatisht analiza. Po a e dini çfarë analizash përmban check-upi? Gjak komplet, gjitha analizat i përmban dhe unë i kam bërë dhe mirë më kanë dalë, domethënë më kanë dalë njësoj si sigur i kam bërë në privat më kanë dalë dhe aty. Kur është era fundit që keni bërë një check-up? S'kam bërë check-up asnjëherë.
S'ju ka vajtur asnjëherë në mendje, e keni menduar ndonjëherë? Jo, absolutisht jo. Mendoni që ka një kohë që duhet ta bëj? Po, për momentin unë se kam nevojshme. Jam okej me që kuptoj. Po çfarë analizash përmban një check-up? Jeni ndjeni? Jo, se di. E keni bërë check-up? Fillimet. Po tani e bëni më apo? S'kam vajtur mund ta bëj. Ka një kohë për ju se kur duhet bërë check-up-i, njërë në 6 muaj, njërë në vit? E vërtet është kjo, po ne shqiptarë si kemi këto tradita. Llafet i kemi zakon, po këto jo. Edhe e fundit, çfarë analizash përmban check-up-i? Keni informacion? Me aq sa kam bërë unë analizat mira ishin, sepse ishin një analizë komplet, me zemrën, me gjakun, me urinën, me gjitha domethënë. Rikthehemi në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit ton, pak më përpara ne ndoqëm cilat janë disa nga ekzaminimet që përfshin një check-up, por cilat janë risit më të fundit lidhur me kontrollet shëndetësore me check-upet që duhet të kryen. Por më shumë paketa One Life e Telekom na ofron një paket gold e cila përfitohet nëpërmjet check-upit vjetor falas me një sër analizash, si analiza gjaku komplet, trigliceride, kolesterol, glicemi, EKG, si dhe kontroll detar dhe pastrim gursash vetëm me një rimbushje telefoni. Telekom Albania bashkëpunon me qendrat profesionale në qytetet kryesore të vendit ton, duke ofruar shërbimin më mjekësor dhe më cilësor që prekin jetën ton. Mjafton që të kryejmë një rezervim nëpërmjet takimet në numrin e tyre të telefonit 142 për të përfituar nga ky program unik. Ne do të rikthehemi në studio me doktor Gazmend Bejtja. Doktor, pak më përpara ndoqëm tranzicionin epidemiologjik, ato të cilët ju e keni parë dhe jo vetëm në Shqipëri, por dhe në vendet e tjera. Çfarë mund na thoni dhe si dhe lidhur me organizatën botërore të shëndetësisë, lidhur me sëmundjet jo infektive? Faktikisht, Shqipëria është një vend që në mënyrë tipike po përjeton efektet e ndryshimit të stilit të jetesës. Shikohet në strukturën e vdekshmërisë dhe të sëmundshmërisë. Shumë më tepër njerëz me probleme kardiake, shumë më tepër njerëz me probleme tumorale, shumë më tepër njerëz me probleme respiratore, pra të frymarrjes, njerëz me probleme që lidhen me mbipeshën dhe me diabetin, shumë njerëz që kanë ankohen dhe diagnostikohen probleme të stresit dhe depresionit. Këto janë probleme reale, shqiptarët vuajnë nga këto probleme dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë rekomandon që Shqipëria të adoptojë një politikë e cila i parandalon herët dhe i kap herët problemet. Parandalimi herët është që të preken të kapen faktorët që ndikojnë në gjithë të probleme. Ajri ndotur në qendrat urbane ndikon në problemet respiratore. Jeta sedentare, moslëvizja, ushqimi jo i balancuar, lidhet drejt për drejti me obezitetin dhe më pas me diabetin, edhe problemet kardiovaskulare. Stresi lidhet ngurësisht me problemet kardiovaskulare dhe problemet mendore. Ka shumë faktorë të tjerë që ne mund të listojmë këtu. Në fakt, Organizata Botërore e Shëndetësisë bën thirrje që qeveria si e tërë t'i preket gjithë këto probleme. Qytetet më miqësore për qytetarët. Qytetet që mundësojnë aktivitetet fizike, pra biçikletën, jo makinën, qytetet të gjelbërta, njerëz të cilët nuk janë të dhënë pas ushqimit, nuk janë të dhënë pas jetës në tavolinë, por janë të dhënë pas jetës jashtë në natyrë, në ecje, në aktivitet fizik. Njerëz të cilët në farmase ndihen të plotësuar në punën që bëjnë ata, që gëzojnë punën që bëjnë, që ka një lloj qetësie në jetën e tyre profesionale dhe familjare. Këto janë faktorë të cilët adresohen vetëm me politika makro të zhvillimit të qyteteve tona, të zonave rurale, natyrë miqësore për njeriu. Këto janë faktorët kryesorë. Ndërkohë pastaj është edhe hallka tjetër që është depistimi, sikur se folëm më parë. Përmes depistimit ne kapim sëmundjet në fazën preklinike. Pra kur akoma ato nuk janë shfaqur, por ndërkohë mund të ketë filluar një ndryshim i caktuar. Më pas sigurisht që vazhdon ndjekja e tyre. Organizata Botërore e Shëndetësisë në nivel global synon që 1 bilion, pra 1 miliard njerëz
më pak të ndikohen nga efektet e katastrofave, e emergjencave, e epidemive. Synon që 1 miliard njerëz më shumë të jenë të mbrojtur nga sëmundjet kronike. Dhe synon që 1 miliard njerëz më shumë të kenë akses në shërbime shëndetësore të janë standarde për të gjithë, kudo që janë, në cilin do cep të botës. Një dhe gjë domethënë aplikohet për Shqipërinë. Dhe besojmë që dhe qeveria shqiptare është mbështetur tashmë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për të ndërmarrë hapa konkret në realizimin e këtyre objektivave ambicioz. Ju falenderoj që ishit me ne sot në studio. Lutem. Të dashur teleshikues, emisionit të sotëm i ka ardhur fundi. Për të gjithë ata të cilët nuk patën mundësi të shohin këtë emision sot, kanë mundësi ta shohin ritransmetimin ditën e diel në orën 9:20. Për të gjithë ju që keni pyetje dhe kërkoni informacione lidhur me problematikat tuaja shëndetësore, adresojeni rrjeteve tona sociale. Gjithashtu për të gjithë ata të cilët nuk kanë pasur mundësi për të përfituar një shërbim për çfarëdo lloj arsye, drejtojuni rrjeteve tona të Hipokratit dhe ne do të jemi këtu për të gjitha problemet tuaja. Ju falenderoj dhe bashkë miru takofshim javën e ardhshme.